Në kuadër të 20 vjetorit të ndarjes nga jeta të mbretëreshës Geraldine, u çel ekspozita me dokumente historike për tre momentet e saj të jetës, fejesa me mbretin Zog, martesa dhe ardhja në jetë e princ Lekës. Një pjesë e këtyre dokumentave nuk janë të njohura për publikun. Princ Leka i shoqëruar nga Ebija, teksa vizitoi ekspozitën, ndau edhe ndjesitë e tij, duke e kthyer pas në kohë. Gjithmonë kam pëlqyer dhe vlesoj fakti që më në fund faktet historike po dalën nga arkive shtetit shqiptar. Ka edhe kohë që të dim të ndjehemi krenar për prejavjen tonë. Mbretëreshë Geraldine është një figurë pjesë e historisë së shtetit shqiptar. Ajo ka dhënë jetën, sakrificën e saj, jo vetëm si një shqiptar e bindur, i dashuruar me vendin e vetë, po mbi të gjithë si mbretëreshë shqiptare. Kreu i Drejtorisë së Përgjithshme të Arkivave, Ardit Bido, vlerësoi gatishmërinë e bashkëpunëtorëve në ndërmarrjen e kësaj ekspozite. Besoj se figura të tilla, të cilat kanë një kontribut në shoqërinë tonë, si për sa i përket emancipimit të gruas shqiptare, por edhe roli dinamik që një grua me origjinë të huaj e mbajti deri në fund të jetës së saj Shqipërinë dhe shqiptarinë, jo vetëm në zemër, por edhe në përçimin e mesazheve të tilla, besoj se janë disa mesazhe të cilat ne duhet t'i ruajmë me besnikëri. Ekspozita Geraldina Zogu, trëndafili i bardhë i Shqipërisë, do të qëndrojë e hapur edhe më datë 28 tetor.